Mirëmbrëma edhe herë, mirë se keni ardhur. Ju falenderoj shumë për pranimin për pranimin tuaj këtu. Të gjithë pa përjashtim, domethanë s'dona me fol asnjani. Besoj jeni dakord edhe ju, që mos ta zgjasim. Ë, për sa i përket sponsorave, që janë pjesa më e madhe të ulur atje, falenderoj shumë, mirënjohës deri në fund. Ë, dhe filmi tjetër, hallni edhe më shumë. Ju falenderoj, pavarësisht se keni ardhur me ftesa, po ë jam i bindur që do e shijoni. Unë çka kam hi që e kam bërë me shpirt, dhe kam dhënë 100% veten, e kam dhënë aty ku kam ditë që do ja dal në fund. Dhe me këtë film jam i bindur që do ja dal. Ë kur të marrin filmi, unë ju pres jashtë dhe jam shumë i drejtpërdrejtë, kështu që pres edhe nga ju. Unë ju kemi përzgjedh si juri, si kritik. Kështu që ju lutem ma thoni troç se si ju duk në fund. Tani fjalën e ka ajo, gjigandja. Legjenda, Miranda Dukjo. Strategia. Ju falenderoj shumë që keni ardhur. Unë në fakt nuk është se dua t'jua ngri shumë pritshmëritë se kam dëshirë që në fund ta jepni atë opinionin tuaj të sinqertë për sa i përket filmit. Ëm nuk është i bukur fare. Është kot fare. Jo, sinqerisht jam munduar, jemi munduar gjithë maksimum, një staf profesionist, të gjithë ata që kanë punuar kanë dhënë maksimumin dhe uroj që mos ju zhgënjejmë edhe ta shijoni filmin. Faleminderit shumë që keni ardhur dhe keni respektuar. Klaudia, Klaudia, e cila është skenaristja, s'ka pëlqy kurrë me dalë as këtu as kërkun. Uh, në as në dërgane në, është e ulur këtu, nuk ka dalë në dorë kurse nuk ka qenë. Gjithsesi, faleminderit.